Emi këtyre në studio dashumiqë do të vijojmë me temat e emisionit Mëngjes Shqipëri për ditën e sotme. Në fakt do të ndalemi në një moment shumë të veçantë, do të diskutojmë në fakt për një kandidaturë për kryetar bashkie dhe në fakt është e para, le të themi për sa i përket një gruaje. Do të jemi sot me zonjën Laila Përnaska, e cila është zyrtarisht kandidate për Bashkinë e Tiranës, propozuar nga partia PDU, ndërsa qëndron si e vetmja grua që kandidon në Tiranë përballë Erion Veliaj dhe për Partinë Socialiste dhe Belin Këlliçit nga ana e Partisë Demokratike. Mirëmëngjes së bashku. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes dhe shumë faleminderit për urime, për vendimin tuaj, për iniciativën dhe un jam pro që ka nevojë kë vend për një ndryshim, ndryshimi vjen nga gruaja, pse jo? Edhe un këtë kam besuar jo vetëm sot, por në gjithë rrugtimin tim edhe në një moment kyç edhe të karierës time kur fillova të angazhohem për lëvizjen për fuqizim politik grave, për barazinë gjinore, kam besoj, kam dhënë një kontribut në vite, sepse është pikërisht ke kjo anë që unë kam besuar që kësaj shoqërie që të mirë zhvillohet, që të jetë me standarde sa më të mira të cilësisë edhe të jetesës, duhet që të shfrytëzoj të gjitha kapacitetet që bartë brënda vetes, që janë pjesë të dy gjinit, si ke burat, ashtu edhe ke gratë, sepse duke qënë në mentalitet, një shoqëri maskiliste, ka dhënë gjithmonë më shumë dominancë, edhe në vendimarje, ose më mirë pushtetin, kanë shumë qefë që ta kenë gjithmonë burat. Por, kryon një handikap të fortë, pikërisht, në gjithë esurin dhe politika dhe zhvillimit, në qoftë se ti jashloje gjysmën e popullatës që ka kapacitete, vlera, aftësi, ka potenciale, dhe që duhet në garë, gjithmonë me njëri tjetrin, sepse gara është që ndjerë vlerat dhe aftësit në pa dhe fiton normalisht më i miri, ndimon që të dalin edhe në nivelin e vendimarjes dhe nivelin e politikëbërjes ato individ, qoftë burrë, qoftë grua, që vërtet e meritojnë, që vërtet bindin opinionin publik, bindin votusin, që ti mbështesin në përmjet votës, se në fund fundit është qytetari që në përmjet votës vendos dhe duhet vendos se kush do jetë përfaqësuesi i tij në vendimarrjen këtë rast lokale. Si ju erdhi ky propozim nga PDU dhe sa e thjesht apo e vështirë në të njëjtën kohë ishte pranimi për të ardhur në këtë zgjedhje 14 maj? Rrugtimi është paksa ndryshe sepse duke qenë se vetë kam qenë në shumë vite angazhuar në jetën politike dhe kam bërë disa gara dhe un kam fituar edhe dy mandate si përfaqësuese në kuvendin e Shqipërisë 2005-2009, kam qenë pjesë e shtaveve elektorale të garave Partisë Demokratike që nga viti 2000 derisa në 2011 kulmoi me një fitore që ne arritëm në Tiranë për bashkinë dhe gjithë investimi dhe karriera ime, qoftë profesionale, qoftë politike, qoftë shoqërore, lidhet me Tiranën. Njoh shumë mirë problemet e saj, e kam përjetuar Tiranën në shumë dimensione, edhe të zhvillimit apo të ngecjeve të saj në shumë aspekte dhe duke qenë se tashmë po afrohesh një garë elektorale për qytetin, për Tiranën, e vetëdijshme dhe gatshme për dhënë një kontribut, unë pash, domethënë të gjithë situatën për të bërë pjesë e kësaj gare. Pash dhe variantin për të qenë një kandidate e pavarur, por vetë sistemi është enkas, është koklavitur që mos i lehet hapësirë kandidatëve, që të jenë domethënë në një numër më të madh, se kandidaturat e pavarura sigurisht që i japin një dimension tjetër garës, jashtë siglave partijake, por procedura ta shumë e koklavitur dhe e zgjatur, më detyroi që të shikoj edhe mundësinë e regjistrimit me sigla partijake, kështu që arritëm një dakordsi me leadershipin e PDU-s që më mbështetën për procedurën ligjore të regjistrimit, se kështu është sistemi që kemi në fuqi, kështu është ligji që kemi në fuqi, dhe do respektojmë pikërisht këtë sistem që është aktualisht në fuqi. Dhe që nga momenti që unë
arita ta siguroj edhe regjistrimin ligjor. Unë sot jam në garë për balë qytetarve dhe jam vazhdimisht duke punuar me miq dashamirës, mbështetës të mi, duke ngritur që nga ekipe, duke pregatitur dhe gjithë strategjin për të ushtruar këtë lloj fushate në bashkinë e Tiranës, që sot është bërë një territor gjigant, është shumë më i madh se çka qënë edhe para pak kohësh, se përfshin edhe gjithë zonat përreth, komunat, dhe që është vërtet një punë shumë intensive që duhet bërë, por që si individ, asnjëherë nuk i kam shmangur garat, përkundrazi, më kanë tërhequr dhe jam bërë me gjithë për kushtimin tim, pjesë e tyre, kam arritur të jem fituse në gara politike dhe elektorale në Tiranë dhe besoj se sot edhe garës për bashkinë e Tiranës i duhet dimensioni i ri, duhen alternativa të reja, për vetë faktin se gjithmonë më shumë votues në Tiranë dhe jo vetëm, janë tërhequr nga procesi votimit. Dhe e kontingenti i asaj që mund quhet dhe partia abstenuese ose jo votuese ka ardhur gjithmonë në rritje, që njerëzit për arsyet e veta kanë zhgënjime nga partitë kryesore politike, nga kandidatët që ato kanë nxjerrë në vite, edhe që kanë fituar dhe që kanë drejtuar bashkinë e Tiranës. Kështu që në këtë kontekst unë e kam parë edhe si mundësi për t'i krijuar një alternativë votuesit. Ai votues që nuk pranon kandidatët e dy partive kryesore, nuk duhet të rinë në shtëpi. Duhet të shprehet, duhet të riafirmohet dhe vetëmja mundësi për t'u shprehur është nëpërmjet votës, kur është procesi elektoral. Po, në gjithsa ju renditët na e spjeguat qartë, edhe gjetjen e teknikaliteteve procedurale se si do donit përfshihet në këto zgjedhje, por nga ana tjetër edhe ju thatë me drejtë që së fundi vjet re një ndryshim kompleks i Tiranës në gjitha format e saj, qoftë ato lajme njoftime cilat janë në dëm të kryeqytetit të Shqipërisë, po qoftë ndoshta pse jo, edhe disa ndryshime që mund të kenë ardhur sa do pak për mirë. Dhe kur flasim për ndëryrje cilat ju do dëshironit, pra gjithnjë ekziston fjalia magjike, nëse do të kisha një shkop magjik, ku do të ndërhynit ju me njëherë? Me shkollën magjik, më qovem fëmiri, sepse një nga ato imazhet që unë kam ende sot në kokë, është që ku kam qenë kalama, pikrishtë të ndroja. Ëndrat fëminore janë të jashtëzakonshme dhe janë dhe të çuditshme ndajherë. Ëndrojat kisha një shkop magjik që të ndryshoja botën, ato gjërat që shifsha që më dukeshin keq në perceptimin asaj kohe. Por shkopi magjik nuk ekziston. Shkopi magjik ne gjithë secili duhet ta gjej brenda vetes, ke vullnetin rreth par, ke kurajo, ke guximi për t'u përfshirë dhe për të dhënë kontribut. Tirana në gjykimin tim ka, dhe jo vetëm, besoj, ka pësuar transformime të jashtëzakonshme dhe është shumë fishuar si qytet, ka një diversitet shumë të madh. Dhe ka edhe arritje, ka zhvillim në shumë aspekte, si që ka dhe problematika në shumë aspekte. Por për të kapur vetëm një, do me thënë, problem madhor si që shofë unë, dhe këtu ndoshta lidhe dhe me backgroundin tim të mjekësisë, sepse dhe formimi im bazik fillestar është ai mjekës, unë e shof problemin më të madh që ka Tirana sot, mungesën e frymëmarrjes, qofse do ta quaja me këtë term. Në çë kuptim? Në kuptimin që Tirana është bërë një qytet shumë i ngarkuar, që nga lëvizshmëria brenda territorit të saj, që nga ngarkesat e trafikut, që nga rritja në vazhdimësi e polucionit, nga keq menaxhimi, do të thoja unë, ose mungesa e vëmendjes për të adresuar këto probleme në ecurinë e viteve që ti dalësh para gjës, edhe në mjekësia, atë ndërhyrjen kryesore dhe më të efektshme ka parandalimin. Dhe duhet parandalim, pastaj kurim. Po ne në Tiranë jemi në shumë aspekte në statin e kurimit
për disa nga problematikat madhore të saj, dhe këtu futet patjetër edhe një keq përdorim i hapësirave tona publike në qytetin ku ne të gjithë jetojmë, një zvoglim i ndjeshëm i hapësirave të gjelbra. Unë jam një brez që kam jetuar Tiranën edhe në një form që shumë pak ngjan me Tiranën e sotme. Dhe Tirana e fëmirisë son kishte shumë hapësira të gjelbra. Ne kishim fusha pa fund ku luanim dhe kishim fusha naturale, kishim fusha sportive. Fëmiria ime është totalisht e pangjashme me fëmirinë e sotme, sepse u keq menaxhua, zhvillimi i qytetit u keq administrua dhe sot pak ka ngelur nga ajo Tiranë e hapësirave. Por, edhe sipas mendimit specialistëve, të urbanistëve, me cilët unë prej kohësh jam konsultuar, vazhdoj konsultohem, Tirana e sotme në këtë formë që e kemi në Tiranën sot, duhet më spaku të ketë një vizion të qartë dhe një vullnet shumë të fort për të ruajtur ato që ka ngelur nga këto hapsira, për t'i mirë administruar ato dhe për t'i dhënë sa më shumë që është e mundur ato frymëmarrje që fatkeqësisht, do më thënë, i është marë vit pas viti, hap pas hapi, dhe që duhet në mënyrë të pa diskutushme për gjithë ne, për të përmirësuar cilësinë e jetës në këtë qytet, duhet që të shifet në një këndvështrim tjetër dhe të menaxhohet shumë me kujdes dhe shumë me përgjegjshmëri, se është në radhë parë përgjegjshmëria. Kush e ka bërë? Është individi, është njeriu që e ka shkaktuar këtë lloj, domethënë, problematike në Tiranë dhe është një keq qeverisje në vite në Bashkinë e Tiranës. Base një pjesë nga pavësia, pjesa tjetër nga abuzimi me pushtetin që ne edhim që është një gangren nga e cila ne vuajmë edhe që po e kemi sot në kuriz në të gjitha aspektet, por ne kemi një detyrim edhe ndaj brezit ri që duhet më shumë se kur t'japim kontribut se cilik nga ne, edhe unë këtë e shof rrath parë si kontribut, që Tiranën të kemi mundësi ta mirë menaxhojmë dhe të rregullojmë në maksimum atë që është e mundur të rregullohet. Megjithatë, zonja Përnaska, do jetë një sfidë përballë bashkisë më të madhe në vend dhe sigurisht përballë kandidatëve, të cilët le të themi konsiderohen të fortë. Është kryetari në fuqi, është një tjetër kandidat i cili ka dalë nga primaret e PD-s dhe sigurisht do duhet le të themi punë bindse deri në datën 14 maj për të bindur elektoratin në fakt që të votojë për ju. E ndjeni si sfidë në karrierën tuaj politike? Patjetër që është sfidë, patjetër që është një garë shumë e vështirë. Unë jam shumë e qartë, sepse i njoh mirë garat, njoh shumë mirë edhe Tiranën, në mënyrën se si janë zhvilluar dhe si duhet organizohen garat në Tiranë, dhe në gjykimin tim dhe në eksperiencën tim edhe politike, në Tiranë dhe jo vetëm, ajo që ka ndodhur është që është thyer besimi i raportit të politikanit me votusin. Dhe themeli një gare është raporti i besimit politikanit me votusin. Nga momenti që votusi e humb këtë besim, për arsye shumë objektive, dhe ne kemi plot arsye që votusi dhe qytetarin Tiranë të ketë humbur shpeshherë edhe besimin, dhe prandaj edhe është rritur ky kontingenti i masës jo votuse, është shumë e rëndësishme që të punohet në mënyrë të drejt për drejt, direkt me qytetarin, direkt me votusin. Unë garat e mia këshu i kam gritur, dhe janë këto lloj garash që më kanë nxjerr fituese, duke qënë në raport të drejt për drejt me qytetarin, duke punuar nga afër me qytetarin, duke u bërë një përcjellëse e drejt për drejt e problematikave, mendimeve, sugjerimeve të qytetarit,
Dhe në fund fundit, gara ka nevoj për ide, gara ka nevoj për alternativa, dhe edhe kjo stat, ku është gara e Tiranës, pikrisht këtë ka nevoj më shumë se kur, nuk është kam parë dhe nuk është shof asë një herë atë për logaritjen në tavolin, që shpesh herë dhe forësat kryesore politike, janë pësuar të bëjnë, që bëjnë një përlogaritje shifrash në tavolin, se ku mund të hynë, sa mund të meret, si mund të meret. Unë nuk e shof në këtë këndvështrim, unë e shof të domozoshme që i qytetarit të jepet mundësia të zgjedh dhe të ketë alternativa të zgjedh. Është bërë një kalcifikim i dy partive kryesore politike, këtej çfarë do Zoti Rama, këtej çfarë do Zoti Meta dhe Berishën nxjerrin si kandidat, shpeshherë janë të imponuar. Mos flasim për garat brenda partisë, sepse i njohim mirë, kam edhe eksperiencë personale si pjesë atyre garave që janë farsë dhe nuk reflektojnë realisht vullnetin edhe të atyre që janë antarë të këtyre partive. Kështu që unë mendoj se jemi në një stadë si social sot dhe duhet të ndryshojmë dhe kulturën politike që të jepet dimension garës. Dhe në fund fundit duhet t'ia lëmë qytetarit votusin që të zgjedhë të alternativ ku ai beson. Dhe këtë besoj e kemi që të gjithë detyrim për ta bërë. Dhe unë uroj që dhe kjo garë e Tiranës që sa po ka nisur, të jetë një garë sa më qytetare, të jetë një garë me standarde, të jetë një garë me ide, me alternativa. Kam filluar të ndjej atë që njifet si dirty warfare ose lufta e pisët, që është kthyer në një kulturë nga klasa e vjetër politike shqiptare që duket që ende s'do ta lëshoj drejtimin e pushtetit në këtë vend, që linçojnë, që shpifin, që sulmojnë në forma nga më të ndryshmet, por që është një kulturë që duhet të ngelet kaluarës dhe duhet të hapet një kapitull i ri për të gjithë ne, por ndatë parë për brezin e ri, që të di që demokracia është përfaqësuese, demokracia është garë dhe gara nxjerr vlerat më të mira në pa për të fituar kush i përgjigjet interesave të qytetarit. Dhe ne shpresojmë që vërtet kjo garë për zgjedhjet e 14 majit jetë brenda gjitha standardeve, ideve, vizionit dhe fitoft me miri. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit juve. Faleminderit, ditë të mbarë.